Drejtorisha e Arsimit në rrethin e Fierit, Miranda Bullati dhe 4 punonjës të tjerë të këtij institucioni akuzohen nga prokuroria për shpërdorim detyre, teksa është çuar në gjykatë dhe kërkesa për gjykim ndaj tyre. Të akuzuarit janë Miranda Bullati, drejtoresha e Arsimit, Ylli Mala, shef kuadri në Drejtorinë Arsimore, si dhe Tatiana Ferko, Suzana Nazëraj dhe Elida Nako me detyrë specialiste pranë Drejtorisë Arsimore. Burimet pranë prokurorisë Rrethit bëjnë me dije se 5 drejtuesit e drejtorisë arsimore kanë regjistruar në lisa me pagesa me kontrata të rregullta një numër të madh mësuesish, të cilët nuk janë paguar. Numri I mësuesve të punësuar është shumë herë më I madh se ai I përcaktuar nga Ministria e Arsimit, teksa për të njëjtin vend mësuesi paguheshin 2 persona. Ndaj kjo kishte sjell probleme me fondin e pangave, I cili ishte gjithmonë I pamjaftueshëm. Ky nuk është skandali I parë në drejtorinë arsimore Fier. Teksa në 13 maj të këtij viti, policia e Fierit vuri në pranga 3 punonjës të këtij institucioni, nën akuzën për korrupsion pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike, si dhe falsifikim të dokumentave shkollore.